një jave, ju treguam se si bizneset përgjatë vijës bregdetare në vend gjobiteshin në mënyrë arbitrare nga Agjencia Kombëtare e Ujësisë Kanalizime, pasi kundërshtonin vendosjen e impianti të ujrave të ndotura. Kemi kontratë me komunalen, paguajmë taksat për heqjen e ujrave të zezat të gjitha. Ata s'duan t'ja dinë fare kësaj kontrate, kanë vënë një gjob 19 milion lek. Tash, ne e bajmë pasimin ujrave të zezat, i çdo vit me kompaninë që e bajnë gjithë Shqipëria. Do merret masa administrative, njëherë të rësart nuk ka marrë asnjë iniciativë për projektin e gjonave të lanëve të zezat. Po është ishte edhe gjoba, dërim administrativ 24 tonë nuk e firmosa. E nuk o gjoba, a di që është e gjoba? Fjallë, gjoba më të plitë se ato që janë vrasa. Pas nuk është dytërimi i jemi sashtu shtetit. Jemi mbledhur bashkarisht. Ne kemi propozuar që në proporcion të drejtë për drejtë me bizneset dhe me nivelin ekonomik të paguajmë një taks e cila të vlejë si investim për një impiant qendror në hidrovoret për katse të çdo lloj bashkie, të çdo lloj qyteti. Kjo ishte zgjidhja që ofronin bizneset, një impiant qendror i suportuar nga ata që do të finalizohej me pastrimin përfundimtar të ujrave të ndotura. Por shteti njëherë se mori parasysh këtë propozim, por i vuri gjobë edhe atyre bizneseve, të cilat operojnë në qytetet ku ekziston impianti me të gjitha parametrat bashkore. Si për shembull në Pogradec, ku që nga viti 2009 është ndërtuar impianti i trajtimit të ujrave të ndotura. Ai zë një sipërfaqe toke prej 13.5 hektarësh me kapacitet të mjaftueshëm për një popullsi prej 50.000 banorësh. Për të kundërshtuar këtë absurditet, dy ditë më parë bizneset e gjobitura, të cilave ju kërkohet vendosja me çdo kusht e një impianti për mbi impiantin ekzistues, kërkuan një takim me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe kjo e fundit dërgoi në Pogradec zëvendës ministrin. Zoti Kozeli, përshëndetje. Si jeni? Matilda nga Piranjat. Doja t'ju pyesja, përse i detyroni bizneset në vend, të cilat kanë kontratë me Ujësisë Kanalizime dhe që i trajtojnë urat e ndotur, të blejnë këtë impiantin disa mijëra euro? Mendet. Si detyroni, a dini që është në kundërshtim me të gjitha ligjet? Kujt e shërben më shumë kjo udhëzim? Bizneseve që i trajtojnë urat e ndotura apo atyre që tregtojnë impiante? Zotë Kozeli, ju lutem, jepni një përgjigje si zëvendës ministri, ju lutem, na jepni një përgjigje. Në hyrje të mbledhjes, zëvendës ministri nuk na tha asgjë fjalë për këtë vendim arbitrar, por bizneset e atijshme kishin vërtet shumë për t'i thënë. Ne kërkojmë që Pogradeci të bëjë përjashtim nga ky akt përderisa nuk ekziston ai problem në Pogradec. Përderisa ka impianti. Përderisa ka impianti. Dhe çfarë ju than? Do t'ju përjashtoj? Do ta marrim parasysh, ndoshta ajo ka shpëtuar pa e marr parasysh Pogradecin që në linjën e tyre që ka edhe një impiant trajtimi tyra. Normal që kemi shpresë, në proces, sepse kishim shpresë pa e thëritëm, se po t'ishte ashtu e kishim kundër shuar që në fillim të proces. Sepse është logjika që vepron. Është kot që tym ta shkatërrojmë qytetin me gropa me instalime të kota. Sa vite keni që trajtoni me këtë impiantin? 12-13 vjet që ka bërë KFV-ja gjermane ka bërë këtë impiant. E që rëndësi ka kjo, udhëzimi duhet zbatuar, keni apo nuk keni impiant, të gjithë të barabartë për para ligjit. Ju keni biznes, zotri? Po, hotelleri, turizm. Një fast food vogël, anës liqenit. Hotelleri, pagojmë gati 40% të faturës, pagojmë për trajtim për punim dhe largim të ureve të zezat, të ndotra. Ka vendosur gjë? Ta them në euro 24.000 euro. 24.000 euro. Tashi, unë nuk kam kapacitet me vua të kolektorojnë për me vua para lokalit tëmë. Më i modër, aji lokalit është i vogël, ja prish punë, sepse nuk kam vend ku me e fut. Pislek dy njaja zhjur me male. Neve nuk kemi në kundërshtim që të ndotim ambientin, dhe të rëmirë se kja e qyteti jonë. Impianti që është në ndërmarë në usilësit është me në kapacitet të trefishin bi qytetin që është, në që se qyteti ka 20.000 banorë, impianti jërë për 120.000 banorë. A i shikon që janë mëllët gjithë lokalit, ta në gjullit, se s'ka punë, këtu funksionat vetëm punjave. Nuk është Pogradeci, asë Vlorë, as Vilipoj, as Arand, e udan as Durrës. Për çfarë kam bë atë investim? Impiantin. Për çfarë paguim taksa ne atyre? Po inshallah ka një zgjidhje. Se i bie pastaj do mundojmë të ndryshojmë biznes pastaj. Nga ato do ta bëj thash, o për han, fotokopio, o s'di sa më çon me bën më përpara. Çfarë u than sot? Na dëgjuan, do ngrem një grup pune, do t'i shikojmë edhe një herë. Gjëra do ta shikojmë punën e Pogradecit dhe do kemi një dëgjes të dytë. Pra, sot nuk ishte për t'ju detyruar sërish ta vendosni. Jo, absolutisht. Mendoni që ka shpresë mund t'ju japi një zgjidhje që ato taksa që keni paguar t'ja vlen fakte? Se nuk e din. Sidoqoftë, një dritë në fund të tunelit ka. Një takimi i dytë do të realizohet. Shpresojmë që këtë herë vendimi që do të merret të jetë i arsyeshëm. Po me ato gjopa që janë vendosur deri më tani, çfarë do të bëhet? A do të jap një përgjigje zëvendës ministri pas mbledhjes? Mbledhjes, siç parë nuk të kapëm me nxitim. Kjo ishte një dëgjues publike, të cilët besoj që gjithë bizneset shprehen këtë vështrimet e tyre lidhur me çfarë ato kishin ne dëgjuam. Pra keni gabuar deri më tani duke qenë se ju keni vendosur gjopa? Jo, shumë faleminderit. Mendoni se do të jep një zgjidhje? Ishte përgjigja juaj argumentuese ligjore në lidhje me gabimin që ju keni bërë? Ke vendosur gjopa pa drejtësi? Jo, ne nuk vendosim gjopa pa drejtësi. I sigurt? Mbase për gjobat, një përgjigje më të saktë mund të na e jap ai që i vendos.
Zoti Jahaj, përshëndetje, si je? Matilda nga Piranja. Të lutem, mund të pyes pse i vendosni gjoba padrejtisht bizneseve në momentin që kanë një pjan këtu po gratë? Zoti Jahaj, të lutem, çfarë ligji? Çdo ligj që këtu drejtoria e ngatroi një çik, sepse akti normativ nuk i përfshin bizneset që i trajtojnë urat e ndotura. Është udhëzimi i ministrisë ai që ka shkaktuar këtë arbitraritet. Zoti Jahaj, çdo ligje kundërshton këtë, edhe VKM-ja numër 63, edhe kodi rregullator i ujit, gjithashtu edhe kontrata që kanë sjellsit. Çfarë halli ka? Për çfarë është një akt normativ? Tet kemi ardhur me shqetësim bizneseve, komunikuam me ata, morëm shqetësimin, do t'i diskutojmë me persona dhe me ministrin dhe patjetër që do vinë prapë te biznesi. Kështu që deri më sot keni vendosur çopa padrejtisht deri më sot? Nuk kanë vendosur asnjë sipas. Po kanë marr biznes këtu edhe pse kanë impian. Po se kanë pas detyrim ligjor. Jo, nuk kanë impian të individuale sipas përse. Zotri, pse duhet një impian individual kur ka një impian këtu? Për çfarë kanë paguar taksa kot deri më sot? Trajtimi të ujrave, të lutem. Po deri më sot pse kanë paguar taksa kot? Nuk paguan për atë që që parashikoj. Jo, kanë paguar për kanalizime. Ndërkohë, të lutem, ne Zoti Jahaj, a mund të zbritë të flasë? Ta dash përgjigjen që më pyete. Po nuk, akti normativ thot, të lutem. Në fakt, ne nuk ju ndalojmë dot, por gjykata duhet ta ndaloj këtë marrëzinë në dëm të bizneseve, ditën për ditë në mes të pogradecit.